Një aksident me pasoj vdekjen ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në aksin rrugor Tiranë-Lezhë, ndonë se ishte vetëm pak metra mbi kalimit. Kalimtarja duket se ka zgjedhur që të kaloj autostradën ndërsa një automjet, që po vinte me shpejtësi, e ka përplasur. Trupi i saj pa jetë u gjetë rreth orës 7 të mëngjesit në vendin e quajtur mbi kalimi i Patokut, në hapësirën ndërmjet trafikndarësve. Drejtuesi i mjetit është larguar nga vendi i ngjarjes. Grupi hetimor në vendngjarje vijon punën hetimore për identifikimin e shtetasës së aksidentuar, kapjen e drejtuesit së bashku me mjetin, si dhe zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Kjo zonë e njohur si mbikalimi i Patokut mbetet mjaft e rrezikshme, duke qenë se qytetarët shpeshherë kalojnë nëpërmjet trafikndarësve, duke u bërë edhe objekt për aksidente.